Bashkimi Evropian ka mirëpritur vendimin e Kosovës dhe Serbisë që zyrtarisht të njohin targat e makinave të njëra tjetrës dhe të heqin plotësisht regjimin e letrave ngjitse. Ky vendim është hap pozitiv në zbatim të marrëveshjes dhe rrugës drejt normalizimit se dhe izotimeve të kaluar në kuadër të dialogut që lidhen me lëvizjen e lirë, tha përmes një deklarate shefi për politikën e jashtme dhe sigurinë në BE Josep Borrell. Sipas tij, vendimi i qeverisë në Kosovë dhe Serbi për çështjen e targeve dëshmon se arritja e përparimit në avancimin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë është i mundur dhe vënë pa rëndësinë e vazhdimit të punës brenda dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja. Ky vendim po ashtu përbën hap në drejtimin e durr drejt një integrimi më të mirë rajonal dhe Europian të Ballkanit Perëndimor, nga i cili përfitojnë qytetarët e rajonit, tha Borrell.